ftuari në këto ditë të fundit të 2018-s është një emër shumë aktiv në Shkodër. Ai ka qenë dhe në botën e bukur të futbollit. Fatmir Lugji, mi mbrëma. Mi mbrëma, do të bëjmë. Zakonisht nuk pyes për moshën, por të shohë shumë aktiv. Kam parasysh një thënie të një mjeku të dëgjuar që mosha 65 vjeç është e moshës 48 vjeç. Ndodh kjo tek ju? Ndodh tek unë. Ndodh sepse shikoj eksperiencën e kolegëve të mi europian dhe kjo më ka bë, domethënë shumë përshtypje që janë 70-80 vjeç dhe janë shumë aktiv. Qoftë në aktivitetin e tyre personal, por edhe në aktivitetin shoqëror. Do të fillojmë rrëfimin e sotëm pikërisht me njohjen personale tuaj, por je shumë aktiv. Pse bën këtë? Është temperamenti jem. Është karakteri jem. Kam një personalitet shumë aktiv. Dua që të kontriboj, dua të realizoj gjithë ato objektive që unë i kam vënë vetes. Babai dhe nëna. Janë dy engjëjt e mi që gjatë jetës e tyre kanë bërë pamundën të krijojë një familje të shëndoshtë, familje të mirë dhe si rezultat I dashurisë tyre ato kanë bërë pesëmi. Jemi një familje 7 veçe në kohën e regjimit vjetër dhe kemi kaluar ato vështirësi të gjithë familjeve shkodrane dhe shqiptare sepse kemi patur vetëm baban në punë. Vetëm një rrok, ne jemi ushqyer, jemi rritur. Prandaj, unë I kam qenë dhe jam shumë mirë njohës babës im edhe nënës ime. Qëfar ka punuar bariu? Baba jem ka qenë vërtet në institucione drejtuese, fillimisht në vitet e para të qlirimit ka qenë kryetar legalitetit, kryetar legalitetit ka qenë kryetar kooperativet, pasaj ka ardhë në Shkodër si drejtus në marjeve, tu deri sa dolin pension. Po nëna Fatimi? Nëna ime ka qenë shtëpijake, sepse në përgjithësi gjitha gra shtëpijake, por ka pas një diçka tjetër, sepse ka pas me rritë 8 fëmijë, dhe nuk mund të përballon dhe më thanë, dhe jam krenar dhe më thanë, mënyra si nga ka rritë, si nga ka ushqy, si nga ka eduku. Jam shumë krenar, ka qenë një Ka qenë një njeri shumë I mirë, njeri shumë I Zotit. Ai që po na ndjek tani vuri rekord për mendërimin e babës, ti gati u për lotë. Çan burri? Jo. E kam në fështirë të qaj, por kur me përmend prindit, kam shumë në sotë. Ju la të vejit? Jo, Kemi qenë gjithë martum, gjithë të rregullum, me shpia, por kanë pas aftësi komunikuse që na majnë afer. Bëri ai fëmi sa Barcelona I ka shënuar Realit, 5. Fatmiri, jeni më I madhi, Nazmija, Pranvera, Vjolca dhe Genci. Si ke qenë raport me vlezit dhe me motra? Ka qenë një familje shumë e bashkuar, ka qenë një familje shumë unike, ka qenë një familje shumë edukume, edhe nga babë, edhe nga nana. Kemi qenë shumë të lidhur, tre vëllezërit, edhe dy motrat, bashkë me familjarët tjerë, me fisin dhe ashtu. Kështu që mua më takoj rasti, dhe më thanë, jam I vetmi unë që kam marruar arsimin e lartë, Ndërsa tjeret për arsye ekonomike ishin pa mujtur që vëllai dytë Nazi qysh I mitur, dhe më thanë, fidoj punin për të ndihmu familjen, gjithashtu edhe dy motërët edhe vëllai vogël. Genci. Më tërgo pak për fëminin tënde. Kam lindur në lagjen Rus Magjar, si quhet. Sot quhet lagje Partizani. Jam shumë krenar që jam banor I asaj lagje, kam rritur shtatin në atë lagje, sepse ka patur një komunitet, edhe tani ka një komunitet mjaft të mirë,
ka qenë një rini shumë e zjartë, ka qenë një dashni shumë e madhe mes fëmijëve edhe familjeve. Kështu që kujtoj me nostalgji, të më thanë, ato trit e rritur që ne ishim fëmijë të vegjël dhe gjatë periudhës verës na mersin në zallin e Kierit për t'u larë edhe për të mësuar notin, para na konsideroshin si vëllezërit e tyre të vegjël. Por është një lagje që ka disa karakteristika kryesore. Ka patur gjithmonë bojarin, burrërin, njerëzit nuk janë shikuar me syrin e shtrembër, por në atë varfrinë të skajshme që ka qenë, përsëri ato kanë qenë optimist dhe kanë pas një zemër të madhe. Flasim pak për shkollimin tënd. Shkollën fillore dhe shtatëvjeçare e kam mbaruar në 10 Korriku, sot Skënderbeg. Aty kam përjetuar gëzimin më të mirë timin, sepse në klasën e parë kam pas një mësuese të jashtëzakonshme, që me ushqej dashurinë edhe për shkollën, dashurinë edhe për jetën, dashurinë edhe për shoqërinë. Pastaj në klasa të tjera personi më i dashur më ka qenë mësuesi fizikulturës, i cili ishte shumë dashamirës me gjithë shokë dhe shoqet e klasës, por në veçanërisht me mua, sepse shikon disa tipare karakteristika të mia si për të bërë sportist. Aty kam fillu, dhe më thanë, me ndja ime e zgjuar tek sporti dhe sidomos tek futbolli. Ke qenë zënësi pesës apo 4-3-2? Ky ka qenë sistemi nomen? Kam qenë një nxënës me oscilacione, sepse gjithë kohën, mas dreke, pothuajse e kalosha duke luajtur futboll në rrugicat e Rusit. E ke përmendur rrugicat, edhe në Brazil futbolli ka filluar nga rrugicat. Mos është bërë gabim që janë prish rrugicat këtu në Shkodër dhe gjithë Shqipërinë dhe kemi vetëm beton. Shumë gabim është bërë, sepse rrugicat janë zanafila e këtyre lojtarëve, mund të përmendim lojtarë domethënë që kanë emër shkodëran, siç është për shembull filloi te Sababizi, Dizhega, Zanragami, Esat Rakiqi, Selamidani dhe gjithë tjerët, a kupton? Aty e kanë fillu lojën e futbollit. Por Rrugica ka një diçka të veçantë për fëmijërin, a kupton? Sepse krijon disa perceptime tjetër për futbollin. E Rrugica vogël, ndoshta edhe me gur, mur këtej, kështu që është domosdoshmëri. Si vazhdonte një lojë te Rrugica? Kishit arbitër me kohë apo me gola që mund të zgjasë 5, 6, 10 orë? Bëhet edhe me kohë, bëhet edhe me gola. Ka dhe kishe edhe noi tri më të rritur se ne, a kupton që e mante lojen. Por aty u bashkoshin edhe prindërit, edhe komshit tonë dhe u bënte një lojë, domethënë me tifoz. Si vazhdoi gjimnazit? Atëherë vazhdova në shkollën e mesme të Jordanisja. Shkolla mesme Jordanisja më ka gjetur me ekipin e trive, sepse më kam kalu gradualisht para trit dhe me ekipin e trive. Dhe sa po kam shku në ekipin e trive, kam kaluar në sërvitje me ekipin e partë të Vllaznis. Me të thanë drejten, i angazhuar me futbolin, po edhe me lojnë tjera. Dhe më thanë, shkolla ishte, dhe më thanë, një diçka për rritin teme, dhe më thanë, për rritin teme të arsimimit, por ja kam kushtuar shumë sportit. Në përgjithësit, gjitha sporteve, po sportit në veçanti. Dhe në kohën tënde, për të kaluar në universitet, duhet plotësoje 3 kërkesa për degën ku ju doni të vazhdoni. Cile ka qenë kërkesa e parë, e dytë dhe e tretë? Dhe ku përfunduat? Për hir të së vërtetës, unë nuk jam pyetur fare, dhe sa shmarë mendimi fare im për këto, sepse isha me ekipin e parë dhe ishte problemi atëherë, ishte momenti i grumullimit, dhe mu më ka dalë, ma kanë nxerë, dhe më thanë, bursin për fakultetin e letërsisë, dhe më thanë, edhe si sportist, më kanë dhanë edhe një bursë, që ka një bursë 3.000 lekëshe. Edhe student, edhe bursë, edhe sportist. Ju, e pëlqeni letërsinë?
Po, në fëmijëri kisha disa grimsa, domethënë, që kisha dëshirë të lexoja disa libra me aventura, e kupton? Por edhe koha atëherë ka qenë rezervuar për të gjetur libra, po sidoqoftë kam lexuar libra sepse më ushqente edhe baba për të lexuar. Dhe mbasi mbaruat universitetin, ku punuat? Universiteti për mua ka qenë një diçka më tepër irreale, sepse më tepër nuk kam shkuar në shkollë, sepse kam qenë i grumbulluar me vllaznin dhe atëherë sportisti nuk ka qenë, domethënë siç është sot, domethënë publiku ka pas një respekt, një konsiderat për të gjithë. Kështu që gjitha seminaret, kolegiumet, gjitha të tyre që unë kisha mi bashkë ato shoqet dhe shokët e klasës së fakultetit, pak kam shku, me të thënë drejtën, po në provime kam shku, provime nuk ka shku dhe kujtoj një pedagog shumë fantastik i Pastrati që më jepte sintaksin. Ai nuk donte të dinte si ishte tifoz dhe në provinë e parë meti, thotë çom duhet më sporti kush është Fatmirja, kush është. Kështu që te një ditë njohët një vajzë, Ariane. Po. Si u lidhët? Ariana ka kohë, domethënë pasion, marrova sportin, pasi kalova një jetë në punë të ndryshme, disa kush ritmi në Malzi, shqiptarët Malizi, kishin lidhje domethënë me familjen e kësaj, sepse edhe kjo është me origjinë nga Malizi, nga shqiptarët e Malizi. Domethënë një familje shumë e madhe në Malizi me emrin Glavataj, Glavatovic. Mirpo jetonte në Durrës, sepse jati kishte ikë në kohën e socializmit bukur nga i ri nga Jugosllavia për me ardhur këtu, a kupton? Kështu që u njoft me një ka qenë pedagog rusishtesh, u njoft me vjerën time, domethënë që ishte edhe Enersim, ishte nga familja Dabulla e Gjirokastrës, kështu që kanë jetuar në Durrës. Ju kujtohet dasma? Po, si s'më kujtohet dasma, kam edhe filmimet, pavarësisht se ka qenë koha të çesa ashtu. Problemi është se doshim të shkojmë në Durrës dhe kishim problem shumë makinën e nuses. Shumë e mirësi ka marrë një fjat që kemi shkuar një natë para atje, edhe kështu nga ato fogone disa, se shkuar në ashtu. Kështu që kam pjekë gjithë të vëllirit dhe më japë më lanin për mik, dhe më thonë për njohje, dhe më thonë se kisha të komëshia drejtorin e parkut, më dha një fjat bardh, dhe më thonë një gjithë, dhe ishte gjithë shumë e bukur. Duke qënë që shqiptare ma lidzi, në të kohë ishte të ndaluar të dëgjoje folklorin e bukur të Malit të Zi. Po ka njerë të merte ritmi dasmës, ju ka ndodhur që të këndoni, apo kishit frikë se një këngë atëre të nesme ishe në internim? Po, kam lidhje edhe nga nënaime. Nënaime, dhe më thënë, është podgoriçane, vjen nga Tuzi, dhe më thënë nga Rrugathi, ka pas ato njerëzit e saj, kështu që lidhje ime me ato shqiptarët e Malizi ka qenë shumë e hershme. Kam pas shumë nostalgji, dhe me kujtoj, dhe më thënë, kur unë lusha top, me kanë sjellë qoftë këpust e para Puma Borovo, nga Podgorica, apo komplete sportive, që atëherë ishte që ose do rrëfej për sportin, për bazën materiale që kemi pas, që kemi vëjtërën, edhe ishte një diçka shumë e madhe. Ta një kuptova që para sa ditësh, kur këtu në Shkodër të teatrin i gjeni dha një koncert, asambli i Malit të Zi, unë me një miku të Emil Miu, ju pash dhe në ndosh, e ndoqe me shumë vëmëndje. Kam shumë nostalgji edhe pëlqej shumë muziken, në më thanë, slave. Kjo muzika slave në personalisht mund dhe shkodërave nga ka rritur, edhe nga ka edukuar. Pse nga ka edukuar? Nga ka edukuar sepse ato e fletë për nanen, për dashurin e njeri tjetërit, për buken, për gjithë gjithë, dhe më thanë, fjalët janë shumë popullore. Dhe muzika është shumë të rese. Dhe jemi rritur me atë muzikë. Dasmën tënde, Fatmir, u knua këngë slave? Jo, absolutisht jo. Ishe frikë se internet? Absolutisht jo.
Ka ndodhur që është bërë dasma të mesmën? Ka ndodhur, në kisha shumë, si të mos ndarës me ndimin në Shkodër, kisha një orkestër shumë të mirë dhe më thanë, kisha edhe këngëtarë që Realushin atëherë që ishte në pjedestalin e tij, e kupton, kisha shumë dëshirë, po... Ka qenë kohë bastarde. Më përmende një nga emrat e bujshëm të muzikës atëhershme, Shqyqëria Lushi. Sot, ky personalitet dhe të tjerë janë disi të harruar. Pse ndodhë? Jo janë të harruar, por janë edhe të persekutuar. A kupton, jo vetëm Shqyqëria Lushi dhe kolegit e ti të muzikës shkodrane, si kemi pas shumë pëllë të muzikës shkodrane, por kudo, edhe në sport, edhe në artë, kudo nuk vlerësohen këto figura. Dhe nga 5, numri zbriti në 2. Po dy burra ma, keni 2 fëmijë, Arlindi dhe Denisi. Janë 2 çunat e mi, që unë i adhuroj shumë dhe i falenderoj shumë. Arlindi është i pari, kam pasur shumë dëshirë dhe më thanë që fëmija i parë është djalë që ta bëj futbolist, me ta thanë drejten, dhe është një specifik në jetën e djalit tim, apo edhe në të sepse kam filluar qysh moshën 2 vjeç, të shikoj prirjet, tiparet, karakteristikat, sa ka mundësi që këtë djalit të bëhet futbolist. I kam ushqyer dashurinë për topin, i kam ushqyer dashurinë për sportin, për ndeshjet, por Arlindi dhe më thanë ka qenë që nga klasa parë deri sa mori fakultetin juridik ka qenë nxënësi që ka patur vetëm 10. Dhe sot ku është? Ai sot ka disa vite që ka mbaruar, ka qenë në institucionet kryesore si jurist dhe sot punon në Fundacionin Soros si gjendja civile beqar. Beqar. Mos është i lidhur dhe ti nuk e di. Patjetër që ashtu. Denisi, lindjen e Denisit dhe rritjen e tij e parë, dhe më thanë, me lindi ajo ideja shpresës që me siguri që do bëhet një futbolist, dhe kisha dëshirë që ti ngjante futbolistave Jugoslav atëherë, si që ishte atëherë, sepse edhe vetë është 1.90 m i gjatë, dhe kisha shumë dëshirë që të bëhet sportist. Mirë, por edhe ky kaloi më tepër në anën e modës, në anën e artit, a kupton, ka marruar fakultetin e ekonomikut. Tani është me bashkëshortin e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shoqja punon, ka marruar psikologjin, ky ekonomik. Kanë ndërtuar jetën, kanë 2 vjet që janë aty. Jam shumë i kënaqur, jam shumë i gëzuar, sepse edhe opinioni i tij ka shumë ashtu respekt dhe gjë shumë i mirë që ai punon në një bankë, nërsa e shoqja punon në një qendër sociale me fëmijë se ka shumë dëshirë si psikologe. Dhe sa shoh, ai ka rritur gjithçka në jetë deri tani. D dhe është martuar me D, Donën. Denis Dona. Ndërkohë ai po na ndjek tani nëpërmjet kanalit ku Star Plus i transmeton drejt për drejt në digital. Tani pret dhe të bëj diçka, as kryeministër, as ministër, as kryetar partije, dhe të bëj gjysh. E pretë? Po, me shumë dashuri. Dhe jo pa qëllim, zgjodhëm një fotografi tipike të asaj kohe. Me dy vëllezër, jenë në shtëpinë tënde, apo të vllajit, ke një televizor që jo gjithë kishin televizora, du t'ishe me biografi të mirë, bëj një kërkes e tjera. Ke një bufe që ishte disi e veçantë gjë e madhe, ku ne vinim, do është edhe një kanoqe Coca-Cola e vinim atje. Ke edhe birën që nga njerë mungonte, por kishe dashurinë e madhe të vllajt për vllajnë. Aty është prak vigjilje e vitit të ri. Aty është shtëpia babes, a kupton? Dhe ne vazhdimisht umbledhshim në shtëpinë e babes. Këtu janë tre vëllezërit, Nazi dhe Genci. Është një
tavolinë shumë të thjeshtë që nana na përgatiste, por siç e shikoni aty, shikohet dashuria që kishim ne për njëri tjetrin dhe harmonia që kishim me njëri tjetrin dhe dashnia që kishim domethënë për familjen tonë. Aty shihet shumë qartë se në atë fotografi që keni përzgjedhur juve. Por ka një legjend kështjella e Rozafës. Kur vlezrit u martuan, filloi dhe grindja. Ai sa dihet ajo legjende e famshme, bëheshe muri ditën, prisheshe natën, dhe vendosën vlezrit. Ajo nuse që do bjeri bukë nesër, do nguroset. Ndodh kjo duke marrë shkasa dhe nga ty, dhe një kur njëri ju martohet, bëhet me kunat. Historia Kalas Rrëzafa është një histori e trishtueshme, faktikisht. Unë sa herë që e lexoj, sa herë që e kujtoj, bile edhe shumë të huj që vinë kur ja rrëfej këtë historinë, vizitat në Kalan Rrëzafa, disa anglesë më thanin, nuk e di pse krenohesh Fatmir, kjo është pavëlsi, e kupton, nuk duhet të krenoheni, por ne kemi se simbol Kalan Rrëzafa, e kupton, dhe në Shkodran të krenohemi për te. Po jo, në familjen time nuk ka ndodhur me tre vllazë, ne kemi pas një shoqëni shumë të pasur me njëri tjetër, se kanë qenë ty të vllazët që e mi janë shumë të mirë se unë kanë qenë. Por brezi im dhe brezi yt, gjatë gjithë kohës, kjo legend u përcollë si e besës. Ndërsa sot, edhe shqiptarët e mirë Shkodran është dhe dramatizuar si e mos besës. Mos ka ngelur pak në një bisht, deri dikute në një gjë rrallë, jo në përgjithësitë e Shkodranët, për mos besën? Jo, nuk mendoj kështu. Unë vazhdimisht e tregoj këtë historinë e Kalas, sepse sidoqoftë konjunktura që u krijuan, pabesia e rëndësishme është sepse Kalaja u ngrit. Të erdhi ideja, u dashurova me këtë sport, kur ti mund të zgjidhje basketbolin, volejbolin, nodin, ciklizmin, gjithçka. Zgjodhe futbolin, pse? Zgjodhe futbolin sepse kam pasur idhuj në futbol. Në futbolin shqiptar, por edhe në futbolin botëror. Dhe shikoje me nostalgji, dhe më thonë, futbolin Jugoslav. Doja që ti imitoja ata futbolistë, dhe ajo që më bënde përshtypje ishte ajo që më ka ndezër peshë në zemrën temi për futbolet, ka qenë komentatori Jugoslav, kur transmetoreshin ndeshjen. Ajo ishte një diçka fantastike, diçka e rrallë. Por kishte edhe një dëshirë, shikoja dhe më thanë që babën tim kishte dëshirë që unë bëja futbolist. Më të regohë ditën e parë që veshë e pucët, që s'ka qënë pucë futbolit, të kishënë... Jo, s'ka qënë pucë futbolit. Unë e kam filluar që është 10 vjeqë, dhe më thanë, futbolin me ekipe, po të tregoj dhe më thanë një aspekt për problemin e këpudhve që tregove, që nga klasa parë, deri në klasën e 11-12 që ka në matur, unë kam pas shok fëminje së atë durrin. Jo vetëm shok fëminje, po kemi nej për 12 vjetë në një bankë. Kemi nej që fëmi me ekipe fëmishtë futbolit bashkë, deri në ekipin e parë, deri sa Suadi shkon në Parajs. Me kujtohet, nuk kishim pucë me thumë, qëhet, po s'kishim as çanta. Dhe isha i lumtur kur kisha një rjet jeshile më i mend, dhe shkosha nga Lusi deri në fushën ku bëja stërvitje dhe i ktheja këputi shtu nga themrat, me thonë që unë jam sportist, po s'kisha vetëm këputi sa zgja, sepse gjithë bluzen e gjithë i kishim veshur. Ne shkoshim në stërvitje, u zhveshim jashtë aty, në shinë, në baltë, në ftoftë, bëshim stërvitje, jashtë u veshim ato që kishim edhe vishim. Me gjithë se kanë kaluar vite, mbajt mend ajo ditë e trisht, kur pikërisht në stadium, SHKODER, një nga gjigantët
e futbollit shkodran dhe futbollit shqiptar u largua nga kjo jetë. Ka kaluar kaq vite, inshallah kam gabim, s'kam parë në një përkujtimore edhe nga klubi, edhe nga kolegët, edhe nga ju. Të flasësh për Suadin duhet orë të tëra, sidomos unë që e kam pas një shok fëmijë, kam pas edhe një vëllaz, sepse ai ka kënd vllai vetëm me tri motra. Siç thash, un kam ndaj vazhdimisht me te. Kam shkuar në shtëpi. Kam hangër bukë nga duart e nanës tina Zires. I kam shumë të shamirë se tri motra të tia. Suadi ka qenë një djelosh, pjero, që ka qenë fenomen në shkollë. Ka qenë një jashtëzakonshëm. Ka qenë nxënës i dhjetave. Kishte një uri të jashtëzakonshme, profesonte shumë mirë mësimet, pra ishte inteligent. Edhe në futboll. Ai trashëgoi karakteristikat e ademit babës tij. Qoftë nga konstrukti, qoftë edhe nga fuqia. Ai kujtohet dhe do të kujtohet në mendjen time, nuk ka për shembull muaj që nuk imagjinoj e nuk më shkon mendja fytyra e Suadit, fjalët e tij, bisedat që kemi bërë, dëshirat që kishim të ri, qoftë në gjimnaz, qoftë në sport. E kupton, po fati i keq, kështu e paska jeta që atë si e preu jetën dysh. Pavarësisht nga dy epoka, e djeshme, mbetet e djeshme, si që mbetet e sotme e sotme dhe nuk e din të nesme. Ndoshta në klub, në bashki, nuk e njohin historinë e vllaznisë. Po historinë e vllaznisë njohin gjithë. Por dojnë të anashkëllojnë, nuk dojnë të promovojnë dhe e gjë shumë e keqe kur nuk promovojnë vlerat i mira, sepse vllaznia në veçanti dhe sporti, gjithë sportit në Shkodër, kanë vlera kolosale, të cilet janë vlera shumë të mira, sidomos për brezin e ri. Por aktualisht, situatë që kalojnë, problematika që kalojnë, vlenë për të dëshruar. Se jemi të një në epokën e 100 vjetorit, epokë do të quajë. Dhe pikërisht nuk është epokë e kuqe apo blu, e zezë apo jeshile. Thjesht emri, vllazën, thjesht dy ngjyrat, si kur është apel për politikën e sotme, kuq e blu. Nuk është thjesht një mbrëmje, një koktej, darkë do ishte fenomenale, dhe ka që mbaroj. Nuk është thjesht një kritik në 100 vjetor, vllaznia është një kategori më poshtë. Mendon që edhe për politikën është apel i madh. Dikur kam thënë, futbolli është fe në Shkodër. Sot futbolli është i pjellë politikës. Futbolli sot politika dhe ato që e drejtojnë e kanë minimizuar ka shumë sa që e kanë larguar edhe nga masat e gjëra të popullit. A din që do të thot futbol në Shkodër? Ti ke përjetuar se ke qenë në mediat shqiptare, por ndeshjet që janë zhvilluar në Shkodër. Qëfar tifozdheku ka qenë? Qëfar dashamirësia ka qenë? Qëfar entuziasmi ka qenë? Nuk është problemi entuziasmi në 90 minuta që ka bërë vllaznia, por entuziasmi ka qenë, është transferuar pastaj edhe në mjediset e shtëpive. Kudo është folur për futbollin, kudo është folur për sportistat, ka pas një dashamirësi. Dhe kjo është ajo që themi sot, që e trajtojmë edhe në emisione televizive, sportive, që Shkoda prolon. Pse prolon Shkodra? Prolon Shkodra sepse në familjet shkodrane është diskutuar vetëm futbolli. Dhe fëmija që kërkuar lindur, ka lindur me dashurin e sportit, ka lindur me dashurin e futbolit, ka lindur me dashurin për sportistit. Çdo fëmijë në familjen shkodërane ka pas një idhull, ka pas një idhull, që sa babizin, që din shekin e gjithë lojtarë e tjerë. Dhe sportistët e vllaznisë Shkodrës, lojtarët e vllaznisë Shkodrës, kur dershin në rrugët e Shkodrës, përshëndeshin. Nga gjithë kishin respekt qytetarët shkodranë. Sot edhe nuk njihen fare. Ne mundohemi këtu në Star Plus të bëjmë ciklin kur themi një vit, fillon me 1 janar
dhe mbyllet në 31 dhjetor, çdo ditë, çdo ditë, për jubileun e madh të 100 dhjetorit. Nuk e kam parë këtë në mediat e tjera. Kolegët tanë punojnë në shumë mirë, për shembull, sensibilizohet një grep studentesh, shumë mirë që sensibilizohet, sensibilizohet qeverisja e keqe, shumë mirë që sensibilizohet, por nuk kam parë çdo ditë për treguar ti brezit për 100 vjetorin e vllaznisë, për ata që sot janë në parajs, për ata që janë të haruar dhe nuk i shohim në stadiume, dhe për të folur dhe për këta që po lindin shkodran, po që janë larguar dhe luajnë kudo, dhe në Shkodër vin brazilian, senegalez e nuk di unë çfarë vin. Është shumë e vërtetë që thoni Piero. Dhe unë meditoj në fantazinë time pse ndodh kjo në Shkodër. Por rezultati është sepse ato që e drejtojnë sportin Shkodrës, për mendimin tim nuk e kanë mendën sporti, e kanë mendën te ambicia e tyre për fitime ose për diçka tjetër. Nuk mendohet seriozisht në Shkodër për futbollin. Dhe me të thënë drejtën, unë po shprej tani, kur kryetaria e bashkisë, pra u zgjodh kryetaria e bashkisë Voltana, kisha shumë besim, kisha shumë dëshirë, shumë besim dhe më thënë që kjo do merret më tepër me sportin, sepse vjen nga një familje sportistes, babën e ka pas sportist, por edhe vetë është tip sportive dhe kisha unë mendoj edhe më thënë që do të kontribuonte më tepër. Realisht, realisht, në qëse do futemi kontribon dhe më tonë se gjithaj budget që i heqet taksa paguzën e shkon për futbolin, po duhet një diçka tjetër që të bëja për sportin përgjësit, po për futbolin në veçanti. Keq menaxhim? Po, keq menaxhim. Si e shikon zgjidhjen? Nuk mendoj, nuk duhet mendoni që Shkoda nuk ka lënë fonde, ose bashkia, ose donatore që kanë kënë nuk ka lënë fonde. Janë keq menaxhuar, janë keq përdorur. Janë keq përdorur këto fonde. Atëherë duhet privatizim, futbolli do jetë në dorën e njërit ose 2-3 veta që ta marrin në dorë për t'i kthyer shkëlqimin vllaznisë? Absolutisht po. Këtë kemi diskutuar dhe kam mendimin thënë që duhet jetë privat. Eksperienca ka treguar që Vllaznia kur ka qenë privat ka arritur suksese edhe në Kupën e Evropës, por privati është edhe më këngulës në realizimin e atyre objektivave. Ndërsa pushteti lokal Vllaznia, të gjithë pranojnë teorikisht që Vllaznia duhet privatizuar. Doli dhe një emër konkret, Walter Fusha, i gatshëm për ta marrë Vllaznin pa borxhe. Ndërkohë vendoset në parlamentin e Shkodrës. Ka gjelozi tu? Ka dhe gjelozi, ka dhe një gjelozi, ka dhe edhe bryla, ka dhe bryla, por unë mendoj një diçka gjatë gjithë këtyre viteve është menuar për të keqen e vllaznisë. Piro, se asetet që kanë arritur një shumë mërëvence janë të qëllinshme, nuk janë pa qëllinshme. Kështu që unë mendoj që 100 vjetor kisha shpresë si do ta gjej vllaznin me një donator, me një ose dy, një grup donatorësh, por realiteti është ndryshe. Nuk mund bëhet. Sepse është pjesë e politikës, aq më tepër tani që janë këto zgjedhjet lokale dhe qendrore, dhe vllaznia i intereson. Me sa respekt, me atë uniformë keni luajtur ju. Dhe është fjala për ekipin e të rinjve që nuk luan në stadiumin modern Loro Boriçi sot, por luan në një stadium tartan që nuk lejohet diku në aneksin e Shkodrës. Kjo fotografi. Ajo është ekipi i trinjve vllaznisë të vitit 70. Kam shumë nostalgji për periudhën që unë kam luajtur me tri të vllaznisë, sepse gjatë gjithë periudhës shtatëdhjetëshare që kam luajtur me tri, kam qenë edhe kapiten skuadre, por janë emra të spikatur aty, futbollistë me cilësi të rralla, të cilët ne kemi krijuar një kompleks shumë pozitiv.
Por e veçanta ekipit trive të Llaznisë, sepse kemi pas drejtues fantastik. Por më mund duhet përmend. E kam nostalgjinë teme, kam njerin më të dashur timin, Gjelaliukën, trajneri në Llaznisë, që ishte, nuk ishte me shkollë, nuk ishte akademi, nuk ishte masra, po ishte një profesionist I jashtëzakonshëm. Ai të fuste mendimin e tij, skena teknike dhe taktike të fuste me praktikën e tij. Po ishte edhe një njerëz shumë I dashur. Plus, kemi pas edhe trajner tjetër që e vlerësoi jashtëzakonisht që është nga lagja Partizani, Sadetin Zmianin, Dezmianin. Një fantastik njerëz. Kapiten. Po idhni shorti. Po kapiten, aty ka kënë ndeshë me Partizanin e trive, po Partizani, në përbërjet Partizanit kanë qenë gjithë ato lojtarët që pasaj ishin në Partizanin e të rriturve. Ka qenë një moment hedhja e shortit aty, I kujtoj me nostalgji. Dhe mungon ai shëriti giganti kapitenit. Në fakt, ishte momenti kur idhët shorti dhe mësonim që ju ishit kapiteni, por kapiten do thot në shpirt, nuk është kaq thjesht sa kalohet në mota një si shbërri dhe trajneri kontarës Panucci, që shritin e kapitenit, ja dha 1, 2, 3, 4 futbolistë, sot kapiten nëse nuk e trista dhe nuk e tret fare, që do thot ish kapiten? Kapiten do thot të jesh trajnerë. Profesor Gjellali, kur më dha me besoj pozicionin e kapitenit, tha ti je, tha Gjelali ju ka në fush. Por e veçanta e sepse edhe gjithë grupi, edhe gjithë sportistët, edhe gjithë lojtarët kishin respekt. Pra, figura kapitenit krijonte një respekt tek lojtarët. Dhe kalojmë në një ditë me diell, po ai stadium, vojë kushi, ju dhe skuadra kundërshtare. Por ndryshe nga sot, ku ka një armiqësi të jashtëzakonshme, imitohet gjëja më e keqe që ka Europa. Fancat, prindërit, zihen me njëri tjetrin, zihet lojtari me trajnerin. Kjo fotografi nuk e tregon këtë. Llaznia Skënderbeu, 1970. Është një ndeshje pra, në 70-ën me Skënderun e Korçës, po ke parasysh. Ato janë vite të arta, sepse në radhët e Skënderbeut ishte Jani Kaçi, ishte Gjambazi, ishin ato lojtare që do vinin, që do përfasonin Skënderbeun e aty të viteve të bukura dhe të rralla. Ju këtu mbani, për sëri këtë radhë shikoj shiritin e kapitenit me Skënderbeun. Me Skënderbeun e Korçës. Po e veçanta aty sepse lojrat e trive, ekipet trive lushin në stadiume. Se du më Shkodër I vlasonte shumë ndeshjet e trive, dhe kishte edhe sportdashës, shumë po losin në stadiume. Jo vetëm Shkodër, po edhe qytete tjera na kalojnë në lushin në stadiume. Pse nuk ndodh kjo sot që të luhen në stadium? Ka parajgjikim për trit. Ka filluar biznesi në futboll. E kupton? Çdo gjë shifet tek ekipi I parë. Gjëgjë është shifet të kitë në resi. Prandaj... Dhe kjo është një nga shkaqet për shumëj që kampionja, Llaznia u 19 luajti me Astanën, po vetëm ditën e ndeshjes. Ashtë e vërtet. Për sëri, zgjodhën stadiumin e Shkodrës Vojë Kushi. Shkallë jo shumë, dashuri shumë, gjelbërim shumë. E një. Po, ka qenë më stërvitjes, kur mora njoftimin nga trajneri në Gjazi Shesaqiri, që isha I grumulluar në ekipin shpresat të Shqipërisë, që do lushin me Gjermanin. A kupton? Me trajner Zyber Konçin. Ajo ka kënë një eksperiencë jashtëzakonisht e mirë për mu, dhe me thonë grumullimi me shpresen, ku aty ishin personalitetet të futbolit, unë mund të përmendi një shok të rallë timin portierin e Tiranës Gutafajin, mund të përmend një vëllezrit Ruçit të Flamurtari që I kam pas jashtëzakonisht shumë shok dhe shumë personalitete të futbollit, pastaj se shpresa ishte trampolin për ekipin kombëtar. Nuk ndodh kjo, dhe te Llaznia deri te ekipi kombëtar. Shpresa shifet si kampionat për kampionat. Dhe ne marrim të huaj për Llaznin,
marrim shqiptar jashtë Shqipërisë për kombëtaren, kur talenti nuk ka moshë dhe nuk ka vend, ndoshta bëhet për arsye përfitimi? Po. Këtë e kam vërejtër unë, sepse është e pa falshme që në ekipet shpresa, ose në 90 vjeqar apo 21 vjeqar, merren shqiptar që losin në ekipet tuja. Kjo është e pa falshme. Sepse Shqipëria ka element të mjaftushim për të realizuar një mëdhjeshe të këtyre ekipeve të grupmoshave. Por ekziston mendimi që kampionati ynë është shumë i dobët, dikur Strakosha vinte nga Tepelena si talent dhe bë emër i madh te Dinamo. Pastaj për arsye personale shkoi në Greqi, luajti shkëlqyeshëm dhe i biri sot është një nga portierët më të mirë në kampionatin italian, pse jo dhe në Europë. Po, e vërtet. Kjo është e vërtet. Pse është kjo mentalitet që ne jemi dobët për kampionat, kurse talenti fëmija është fëmi edhe këtu, dhe në Itali, edhe në Angli dhe në Gjermani? Është e vërtet. Tash në futbol ka hy biznesi edhe paraqykohen shumë elementi i ri në Shqipëri. Në mënyrë telegrafike, çka qenë koha? Kur ju luanit me divat e vllaznisë, gjatë gjithë kohës që luajtet e vllaznia me emrat e bujshëm. Ka ke një kohë e lavdishme, është një perl për mu, që kam bërë servitet dhe kam luajt me figura si Paulin Noja, Saba Bizi, Dinxhega, Zandragami, Esat Rakiqi, Selami Dani, Qesnoja e shumë të tjerë, sepse ne trive në adhoroshin. Ja kupton, nuk kishte, dhe më thanë, keq kuptime në këtë drejtim, dhe ne kemi mësuar shumë për e tyre. Kemi mësuar shumë për e tyre. Ka ken, edhe ekipi ka ken ma kompleks, ka ken si një familje madhe. Mjafton të tregoj historinë atë kërë koshim me lujt jashtë, si dhe mos në Vlorë, u mledhshim edhe bisedoshim nga gjerë me të bukurat. E quen disë fatë që vlasnjera një kategori më poshtë? E quen një krim për mua. U bë për ju një ditë, kur ishte traditë që futbolisti që e linte futbolin ja dorëzonte fanellën një të riut, dhe erdhi momenti ju ja dorëzuat një të riut tjetër, ceremonia e largimit. Jo, në historinë e karrierës time futbolisti e ka qenë, sepse vllaznia në ato vite ka qenë e stabilizuar, kanë qenë lojtar stabil, dhe tritë kishin shumë të vështirë të zëvendësonin dhe të hynin në ekip. Sa do talent, sa do i fort, sa do një mirë të kishken, ka qenë shumë e vështirë. Kështu që, për hirë të vërtetës, unë u largova nga futbolit dhe më thanë shumë shpejt. Kisha edhe një problem, sepse një nga ekipet e Tiranës atëherë kishin dëshirë që unë të luja dhe më thanë të merë të luja me ta. Mirë po nuk e realizu kjo, sepse atëherë Komiteti i Fizikulturës nuk më jepte federimin edhe nuk doshin. Dhe kjo arrit një ndeshin e parë, timen që kam luajtur me ekipin e parë me Vllaznisë, në stadiumin Dinamo, kundër Dinamos, dhe kam luajtur stoper që kam majtur Ilir Përnasken. Ajo ka qenë ndeshja e parë, ndeshja më e lavdishme, Ilir Përnaska ka qenë në kulmin, e ti, a i kishtë disa veti cilësit fantastike të futbolit, dhe aty pastaj kishtë dëshirë që të mërën, dhe një nga, po a thëmë tani, një nga kërkesa që mërëdhin nga zëvënse trenjeri i Dinamos, që më halluni, a këtojnë që më takoj, dhe kishtë shumë dëshirë që të mërëte. Dhe më ka thënë vetëm i fjalë, shikoj të ti, që më njeri, shikoj forcen, shikoj kamulljen, apo vjen të punojmë bashkë, atëherë, po mirë i thash, me që e ti, të shirë atëherë dhe për Tiranë ishte të që, mirë po, ishte që nuk... Ka ngel penjë? Nuk më dhanin, pasaj fillunin disa probleme kontradita, sa që unë kisha marruar pasaj fakultetin e letërsisë dhe seksioni arsimit atëherë, si dënim që i në vërmosh mësus në qau për të bredëlecit. Si vazhdoj jetë ajo dhe? Atëherë unë isha mësus atëherë në qau për bredëlecit, në jetë një vit e gjysëm,
po është periudha më e lavdishme e jemi koha më e bukur, domethënë, në atë komunitet, atëherë ishte domethënë që shkoshim me klon, ishte me klon shkoshim mësuesat. Atë ishte kur kam shkuar barakat e mësuesve që ishin në shkolla nuk u shihshin nga bora 2 metër, po gjeta një komunitet këlmendësish shumë dashamirës për futbollin, më njihshin domethënë si Fatmir me vllaznin. Gjeta një kolektiv mësuesash, atëherë ishim 3 shumë të mirë. Unë aty mësova skit, luita futboll, bile në këto spartakiata që janë bërë të kooperativa bujësore, kam përfaqësuar edhe këlmendin domethënë këtu në Shkodër me këlmendin. Është një privilegj jemi që kam qenë aty. Ajri pastër, njerëzit e mirë, skit, çdo gjë fantastike. YMCA është një organizat nga më të vjetët në botë, mund të themi në paradhanje që në gusht që të vinë, ne të festojmë 175 vjetorin e krijimit të kësaj organizate. Jemi në Londër, në Angli në Londër, për të festuar. Faktikisht kjo merret me shumë aktivitete, qoftë aktivitete artistike, sportive, nga më të ndryshmet. Jam fatlum dhe dhanë që jam pjesë e kësaj organizatet. Por nuk është se kjo organizat që unë punoj tani ka zana fillin të kjo. Unë qysh në fillimet e hershme, sidomos në kohën e tranzicionit, në demokraci, kam punuar me organizatat ndryshme, kam kënë pjesë e disa organizatave nërkomtare, si për shemëll UNICEF-i, Save the Children, kote fundit me zyrën e këshillit të Europës, pra kam marrë pjesë në shumë aktivitete, në shumë projekte në këtë drejtim. Kjo është, duhet të theksoj se unë vetëm fakultetin e letërsisë e kam bërë në kohën e munizmit, por pas ndryshimeve demokratike, pas viteve 90, unë kam mbaruar edhe fakultetin e psikologjisë dhe kam mbaruar një master për komunikim. Dhe kjo më ka dhënë atë rrugën e qelëre për të marrë në shumë simpoziume, konferenca ndërkombëtare dhe ajo që është dhe më thanë shumë pozitive që unë e ndjej, dua që sa ndikon sporti dhe në veçanti futbolli, dhe më thanë në jetën, në shpirtin dhe në jetëgjatësinë e njerëzit. Për këtë unë po bëj edhe një disertacion, një master në këtë drejtim. Argjohen miliona dhe miliarda edhe në Shqipëri për shumë gjëra. Ndërkohë, vetëm teorikisht është futur psikologu. Që psikolog do thot në harmonizimin e jetës një familje, ndërmjet dy bashkëshortëve. Psikolog kërkon edhe futbolli i vllaznisë, psikolog kërkon edhe psikologjia. Mi pa ata që bëjnë opinionistin, ata që duken se kur na kanë në dorë ne, janë kundër psikologut, de facto, sa të regojnë çdo gjë si kur varet nga titullari. Psikolog do thot komunikimi. Kjo është probleme, shqetësimet, brengat që ke ti, t'ja transmetosh dikujt tjetër. Pra, ti heqesh nga trupi jot dhe të komunikosh. Është shumë e rëndësishme komunikimi. Unë kam punuar rreth 14 vjet psikolog shkollor, sepse në Shqipëri nuk ka njohës psikologu dhe pikrisht përpara 14 vjetësh kanë filluar psikologët e parë shkollor. Po është një domosdoshmëri objektive, domethënë që edhe ekipet, sidomos futbollit, gjitha ekipet sportive, po sidomos futbollit të ketë një psikolog. Nuk është problemi të ketë një psikolog që mund të ketë marruar shkollën, por unë kam mendimin që edhe një nga stafi, një zëvendës trajner, të trajnohet, domethënë mënyrën e komunikimit që ka me sportista është shumë e rëndësishme. Dhe për mendimin tim, një nga pikat kryesore të trajnerit është që të luajë me psikologjinë e lojtarit. Kalim në jetën sociale, ka një munges komunikimi ndërmjet greves së studentëve, greves së banorëve, blokimi në shumë qytete, kur nuk ka komunikim, ka ultimatum, do bësh plotësimin e këtyre kërkesave. Ana tjetër thot, komunikojmë, dialogojmë, si më do? Politika është një ferë në Shqipëri. Kjo është bërë para disa vitesh. Paqe. Dhe për rrugët e Shkodrës, sot është një problem që pa e marrin të huajt, gjakmarrja, falja. Ka njerëz
që janë në gjak prej shumë vitesh. Unë po e përmend vetëm një emër, Rok Bardeli I madh, gjigant, I cili ka vite që është në gjak. Ka greva të jashtëzakonshme, s'kam parë një lëvizje të fuqishme që kjo gjë e trashëguar të zhduket. Vërtet është, aty është një kemi pas një seminar për problemet e paqes në përgjithësi edhe për problemin e gjakmarrjes padyshim. Por ne si organizatë jemi ca, sidomos jemi ca Evropës për para disa viteve në Hotel Koloseu kemi mbledhur përfaqësues nga gjithë Europa për të trajtuar dhe ose për të sensibilizuar ose për të treguar edhe Evropës që Shqipëria ka një atmosferë shumë naturale dhe shumë historike midis feve. Dhe këtu kemi ndër rreth një javë që kemi diskutuar dhe gjithë kjo eksperiencë që ka qenë këtu në Shqipëri me bisedat edhe me personalitetet e feve këtu në Shqipëri, ne kemi pasqyruar në gjithë vendet e Evropës. Diçka shumë pozitive në këtë aspekt. Dhe ka momenti që unë mendoj, Shkodra, si që ngrit fuqishëm në vitet 90, ka qenë mitingu më përmbyllës, më gjigant që nuk bëhet më, kjo miting do të ishte bërë edhe kundër gjakmarrjes. Dhe jo me konferenca, një javore, një ditore, dhe vit për vit vazhdon kjo. Bile, ka dhe shkeljet kanunit nga njerë dhe justifikohet humor për gjakmarrje, kur kanuni nuk e pret femrën. Rasti I Rok Bardelit. Kolegët e ti janë dhe deputet në kuvënd. Nuk është problemi I kuq apo blu, PS apo PD apo LSI, është problem kombëtar. Rok Bardeli është gjigant. Është vërtet. Edhe këtu ka abuzime. Do të thonë shteti nuk zbaton ligjin. Ne po shikojmë arsyet pse në kohën e regjimit monist nuk ka ekzistuar gjakmarrja dhe pse me fillimin e demokracisë, ndryshimet demokratike u ringjallë në mënyrën më të kamufluar. Dhe këtë ne po bëjmë një studim për këtë punë. Pse? Arsyet shkaqet. Për mendimin tim, është shteti, është mungesa e ligjit, është mos zbatimi I ligjit në këtë aspekt. Dhe më tregoj historinë e kësaj fotoje. Aty jam mësues në qafën e Predolecit në Vërmosh. Dhe vjen në një kohë, domethënë kur dimri ishte acar si 82 metër bor, vendosit të xhirohet filmi Shemja e Jillëve me regjisor Piero Milkanin. Por në këtë film ishin aktorët më të zgjedhur, më të mirë të kinematografisë shqiptare, a kupton? Dhe mu me takoj dhe më thonë që ti isha pjesë e trupes aty dhe ne jeta 3 muaj në gjerime me kinostudin. Ka ke një mrekulli, një diçka jeshtë zakonshme, një ofë me gjithë aktorët. Dhe kam hynë në personalitetin e tyre, në gjendin e tyre. Dhe një nga shokët, dhe më thonë një nga miqët, që unë e kam ba, ka qenë Ferdinand Radi, si që është aja fotografia, aja është I veshur me kostumin e rolit një nga rolet, kështu që ka qenë një periudhë shumë e artë, jo vetëm për ta, jo vetëm për mu personalisht, por edhe për gjithë komunitetin e zonës Kylmendi, dhe më thonë, I dhanin një gjellni, dhe më thonë, ti esh artist, I e gjithë shka, shpirt e artistit është shpirt shumë i gjerë, kështu që janë momente shumë bukra që unë I kujtoj me... Ju drejtojmë si psikolog, sa punohet sot pikërisht për të kujtuar figurat që I kanë shërbyer këtij komuniteti? Për shembë në Tiranë është një përvojë e mirë kur të parku I liqenit stolat ja dedikojnë këti njëriju, ati njëriju, privatisht. Ajsa, kolegja ime, Tefta Radi, tek teatri Veror, ka bërë bustin vetë, ka ardhë nga Australia, të kunatit të këti aktorit të madhë, të kantautorit Frances Radi. E ka bërë vetë. Dhe njërzit detyron turista nga Shkodra, nga Lezhë, nga Saranda, ndalojnë të bustin dhe shikojnë detikimin. Politika nga troj shumë, si psikolog. Për shumëll, është gjallë bizi. Këti pëhet një monument në një lulishte. Zhegës, një aktorit të madhë,
u shqetësua gjithë Shkodra, gjithë Shqipëria për Qinarin, se u shtrua në spital, dhe tani nuk flet më njëri. Zylia Miloti është një nga perlat e ralla të skenës shqiptare, si psikolog. Unë do t'jam një rast, kur lëvizi jashtë, kohën më të madhe, unë më hënë momenti duke parë monumente. Monumente nga matë nërishmet, që nga koha e lashtë dhe derim për. Eshte vërtet kjo punë, që në Shqipëri dhe po bisedojmë vetëm në Shkodër, dhe më thane, është një gjina i malë, që këto figura shumë të laj, qoftë të sportit, qoftë të artit, nuk përkujtohen, nuk lartësohen dhe nuk lartësohen si duhet. Ju përmendet aty edhe Besinarin, edhe Zylin, a kupton, por gjëja me imediat e tyre, një rrokë qesharake që mund të ketë një artist i thet i vërtetos, ose diçka shumë monstruoze, një pension që Zylia Milotit me një karrierë fantastike, kjo është diçka që të lesh mendosh, ose për Bizin, ose për Zhegen, ose për Rrogamin dhe gjithat pleat të atyre futbollistëve që do vinë. Dhe më thanë, është e pa kuptim që Shkodra mos të bëjë një monument të futbollistit, një monument të futbollistit. A kupton? Ishte për shkakun. Ajo ka kënë një busull ai monumenti i futbollistit para stadiumit Vojokushit që ka qenë atëherë. A kupton pse mos bëhet? Pse mos bëhet për futbollin? Pse mos bëhet për ciklizmi, një diçka ku kemi pas figura të arta edhe për sporte të tjera? Për çfarë i pengon qytetin? Ajo është vetëm një vlerë e shtuar për qytetin tonë. Sa bëhen monumente të disa personalitete që si njohim që vendosen e për qytet, a ku se mos të mushen lulishtet dhe gjithë këto me këto figura. Në që se unë do bëj në mënyrë të detajueshme me pikërisht një gjë konkrete. Agim Tafili absolutisht ka qenë ciklisti më gjigant i vllaznisë dhe i kombëtarëve shqiptare. U largua shpejt nga jeta. Arku i Bërdicës edhe i shprishur. A do të ishte një statuj madhështore pikërisht te arku i Bërdicës i këtij ciklisti dhe të gjithë do e kujtonin dashje pa dashje kur të kalonin për në Velipoj. Do të jetë shumë fantastike. Megjithatë komuna ish komuna e Bërdicës më dhan e ka prjetuar me emrin një shkolle, a kupton? Por edhe monumenti është një diçka shumë simbolike, jo vetëm për vendasit, po edhe për gjithë ato që vinë që nuk e njohin, që janë figura të lartësuara të sportit dhe të kulturës. Sadim Tafili nuk ishte vlera lokale, por më tepër se nacionale. Aq më tepër që sot kemi lidhje me botën në çdo fushë. Dhe kemi ardhur në mbylljet e Rrëfimit të sotëm. Personalisht me shumë organizata që thash kam punuar në jetën sociale, shoqërore të disa komunitete dhe sidomos të komunitetit rom dhe egjiptian. Arsyeja e ndikimit tim në këtë komunitet, patyshim që ka qenë situata, gjendja e mjerueshme e jetesës, por një periudhë kohë rreth 6 vjeçare kam qenë drejtori shkollës së Jasmës, që në juridiksionin e komunitetit të shkollës time kam pas edhe lagjileria romët dhe egjiptianet. Për hir të vërtetës, në atë periudhë që unë shkova, kishte fëmijë që nuk frekuentonin shkollën, nuk ekzistonte shkolla në lagjin Liria, ishte zënë nga banorët dhe fëmijët ishin rrugës. Dhe më thanë, përpjekja ime maksimale bashkë me bashkinë e Shkodrës që duhet vlerësuar dhe me ministrin e arsimit, në atë periudhë ka qenë ministër Genspollo, që unë kisha tash mirë shok dhe mik, a kupton? Dhe bashkisë Shkodrës mundëm të realizojmë, të ndërtojmë një shkollë në lagjin Liria, një shkollë me parametra të jashtëzakonshme, që shkolla që sot është shkolla më e mirë, domethënë, nga ndërtesa, nga baza materiale didaktike, po si rezultat aty ka funksionuar edhe ardhja e fëmijëve. Ka 100 e sa fëmijë tani në atë shkollë që vazhdojnë. Dhe buri mirë Ferdinand Jaku, në vazhdim të kësaj që po më thoni, ka marrë një iniciativë personale, pikërisht i ka marrë fëmijët egjiptian rom nga rruga dhe po i fut në botën e bukur të futbollit. Është vërtet? Ferdinand jam shumë mik, shumë dashamirës, ka ide shumë të qarta, po ka ide shumë praktike, jam shumë dakord me të, e kam mbështet, sepse që në momentin që unë kam kënë drejtor shkollet, unë kam shikuar të ata fëmijë, dhe me thanë,
aty dëshirë dhe po talentin që kanë për sportin, për muzikën, për artin, e kupton? Dhe duhet i kthejmë syt. Dhe është e vërtetë, do të thonë një vajzë fitoi gjinin e vogël. Ka talente në futboll. Dhe Ferdinandi është jashtëzakonisht, domethënë me atë grupin e komunitetit lagjës se po bën një gjë të mirë, kanë krijuar disa ekipe sinxhier të fëmijëve që i kanë futur edhe në kampionat kombëtar. Është edhe një organizatë për shembull partnerësi që po i stimulon domethënë me bazë materiale, uniforma, topa, mjete mësimore didaktike për stërvitje, çdo gjë, është gjë shumë e mirë. Tani ka janë ditët e fundit. Janë sekondat e fundit të rrëfimit të parë, pra jo të fundit me ju. Cila është kartolina e fund vitit nga Fatmir Lugji? Fillimisht i uroj vazhdimësi dhe cilësi televizorit Star Plus, sepse kam disa intervista, kam disa momente shumë të bukura, dhe më thonë që pëtë kuptimin tem, mentalitetin tem, psikologjin teme, mendimet e mia i kanë shprehur në përmjet këtij televizori, domethënë. E dyta, uroj që qyteti im Shkodra të ndryshojë në formë dhe përmbajtje. Dua dhe kam kënaqësinë që futbolli shkodran të jetë një futboll i masave. Me këtë them që dua që stadiumi Loro Boriqi të mbushet me sportdash. Dua që futbolistët që përfaqësojnë fanelen e Vllaznisë të kenë më impinjim. Dua ta vlerësojmë atë fanel se është një fanel shumë e rëndë. Dhe kam shumë dëshirë që ekipi i Vllaznisë Shkodrës ta përfaqësojnë vetëm djelmi shkodrane. Kjo është kënaqësia mame dhe imja që talentet tona të Shkodrës, e cila prodhon pa mas, mos të shkojnë nëpër vende, klube që se meritojnë. Jam shumë dakord që talenti shkodran do mbahet shefi, domethënë, nëse do shkoj në kampionatin spanjoll, italian, a kupton? Jam shumë ashtu siç jam krenar për shembull për Salihin. Sot edhe pse luan kategori 2 në atë moshë, ai po shkëlqen. Po marr një shembull domethënë, sepse është një personalitet i sportit Shkodrës dhe shqiptar. Një kartolinë për në SHBA. Ju uroj Denisit e Donës një jetë të lumtur, një jetë të bukur. Por, vërtet, ato kanë krijuar familjen e tyre atje, jetën e tyre atje, por kur mos harrojnë Shkodrën, atë dëvën e ti. Dhe unë kam një kërkes, Denisi dhe Donës, të bëhen një sa më shpet gjysh. Është një anër. Është një anër. Dhe pëtjet djallë, do kisha shumë dëshirë që të bëhen sportist. Sepse konstrukti do tjetë fantastik. Baba i tij është 90, ama është 80 disa, detyrimisht domethënë edhe do të jetë në konstrukt, po të jetë futbollist, më shkojnë basketbollist. Falenderoj që ishe me ne sot Rrëfim. Unë të falenderoj shumë, jashtëzakonisht të falenderoj. Jeni vlerë shtuar në televizorin e Shkodrës, por edhe në veprimtarinë tënde shoqërore që bën Shkodër. Faleminderit.